pasi të trajtohen 12 lëndët që u dorzuan në Prokurorinë Speciale për hetimin e vrasjeve të pjestarëve të Lëvizjes Populore të Kosovës dhe Lëvizjes Kombëtare në Përburgje dhe Prita. Gjatë regjimit të Serbisë, pjestarë të shëshërisë Lëvizja kanë paralajmëruar se në të njëjtën prokurori do të dorzojnë edhe 10 lëndë të tjera për hetim. I dorzojmë tashmë 12 lëndë për të hetuar vrasja dhe mbytja në borg e veprimtarve dhe drejtuesve të Lëvizjes Populore të Kosovës kryesisht, por dhe të Lëvizjes Kombëtare përgjithsisht. Tu fillu prej Shaban Shalës, Pazik Rajqefsit, Lezërve Gërvala, Kadrizekës, Nuhi Berishës, Recep Malës, Abaz Mehmetin, Terizaj, që është mytë në torturë dhe është hel nga 4-6, e deri te u këshin hoti. Populli ynë të di për fatin e tyre, si u mbytën, si u arrestuan, si u torturuan, si u vrahën, si u rrethuan, kush i kallëzoi, kush i ndoqi, kush i mori vendimin politik për t'i vrarë, kush i ekzekutoi e tjera tjera. Pjestarë të shëshërisë Lëvizja thanë se përgjegjësit për vrasjen e të burgosurve politik janë të lirë dhe punojnë në për institucionet e Kosovës. Përgjegjësit mendojmë që kemi sot që edhe shëtitin të lirë në për rrugët e Kosovës dhe pa dhëmë përgjegjësi as pa kërkuar falje për gjithë ato këshia apo gjithë të dame që kanë bërë, po deri në marrin e jetëve edhe mbytjën e njerëzve në Përburgje, betëm se ata e kanë dashta dhe unë e vetë. Në këto 12 lëndë që u dërguan për hetim, janë emrat e 16 të burgosurve politik dhe të vrarëve të tjerë nga regjimi sërbë.